Po e nisë me votën e diasporës, me qënë se është edhe një çështje shumë e diskutueshme, kemi edhe një propozim dy tashmë, një nga ana e Partisë Demokratike, një kemi nga ana e Partisë Socialiste. Zotë Milaqi, po e nisë me ju, nuk e di si e keni para të propozim, sa e realizushëm është, sa vullnet ka për të realizuar, apo mos të realizuar votën e diasporës? Në fakt është thjesht një reagim ose propozim duke referuar gjithmonë sugjerimeve të ose bëjo dirit, nuk është se ka një propozim konkret ende nga Partia Socialiste edhe në djenin tonë të prezentuar në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Në vetë vete disa pika janë interesante, edhe përputhen me sugjerimet tona, edhe për opinionin publik ne kemi të përfituar në shtator kemi bërë publik, të vitit kaluar kemi bërë publik një draft ose projekt ligj tonin, dhe më pas kjo është depozituar ose është futur në procesin legislativ në vjetor të vitit kaluar, i mbështetur kryesisht nga deputetët e Partisë Demokratike. Aso kohë, më thënë, dëshira ishte nga ne që dhe deputetët e Partisë Socialiste ta mbështesin këtë si projekt ligj, ata u tërhoqën në minutën e fundit. Disa pika që, siç e përmendëm, disa pika që ato përmendin në këto propozime janë thjesht interesante, por mbetet për tu parë nëse ka propozim konkret. Nga eksperienca jonë edhe nga pjesmare në Komisionin e Reformës Zgjedhore nga konsultat apo dëgjesat, gjykojmë që në statusin aktual të këtij komisioni nuk duhet të ketë rezultat final deri në përfundim të afatit të tij. E kuptoj.